Malkuar qoft dita kur pushteti u zuri sytë. Partia Socialiste braktisi seancën parlamentare në shenjë proteste pas vendimit të gjykatës së Tiranës, që shpalli të pafajshëm gardistin Agim Lupo dhe ish-komandantin Andrea Prendi, në lidhje me vrasin e 4 demonstruesve socialist më 21 janar 2011. Klima në salën e parlamentit filloi të acaroj që në momentin kur socialisti Sajmir Tahiri ju afrua foltores ku ndodhi ministri i drejtësisë Eduard Halimi dhe vetëm ndërhyrja e gardës shmangu kontaktin fizik. Prandaj dhe ky është problemi që kishim. Çfarë kemi bërë neve? Ajo që kemi bërë mendje në bazë të njëjtë. Është ndryshimi. Ata i ke vrarë ti po i ka. Sot është një ditë zie, tha më pas Tahiri ndërsa mori fjalën. Ai akuzoi majorancën se ka salduar thellë të njerëzit mendimin se pushteti mund të brasë qytetarët e të mbetet i pandëshkuar. Sot i keni treguar shqiptarëve se është e rrezikshme të kushton kokën të kesh të drejtë kur pushteti e ka gabim. Po ja kujtoj juve këtu, ministrave të parët, juve këtu të dytët. Dhe pastaj atij Agim Lupos, atij Andrea Prendit e kush do janë tjerë. Je jashtë rendit ditë të tërheqi vëmendjen. Pa drejtësi. Zoti deputet, kaq. Je jashtë rendit ditë. Dhe po ju them, jo, mund të kishit, emër, më fal. Mund të kishit regjistruar emrin për çështje jashtë rendit ditë. Dhe ju mund të flisni çdo gjë. Si verveizit. Faik Myrtaj dhe Kuran Dedës, askush nga këta nuk do shpëtoj pa drejtësi. Ndërsa deputetët socialistë filluan të linin sallën, krye parlamentare Josefina Topalli replikoi, duke nënvizuar se gjysori është pushtet autonom dhe akuzoi socialistët se janë mësuar që në kohën e komunizmit ta kthenin parlamentin në prokurori. Ti mund të jesh sekretari i parë i Tiranës, pasi Xhelili nuk je morë qyqar. Ik maramej. Kur flet gjykata ju duhet heshni, të mbyllni gojen. Shteti ligjor nën kupton darjen e pushteteve. Topalli nuk ngroja se zbriste në sulme personale ndaj deputete socialiste Luiza Gjovani. Pysni pak Luiza Gjovanin, ai dhe mojzoj nëns, djali që ja kanë vrat djali jo dhe gjykata s'kishtë asgjë për than. A ishte nana jo mojzoj? Apo nuk ishte nana jo? Mu më dhime shëllë ti moj. E kontaktuar nga një report, Gjovani nuk pranoj të komentonte.